Historia tremi vjeçare e Durrësit po humbet. Ky është denoncimi që vjen nga këshilltari demokrat Erdian Muka. Projekti Veliera dhe jo vetëm po shkatron dita ditës rënojat e zbuluara që dëshmojnë të kaluarën e këtij qyteti antik. Sipas zotit Muka, kjo që po ndodh në Durrës nuk është e rastësishme, por bëhet për interesat të qarqeve të caktuara. Për mua qyteti, rënojat, historia po sabotohen. Dhe këtë sabotim un po e bëj një denoncim është publik, le të merren autoritetet. Penalisht, administrativisht, moralisht, në Durrës, unë nuk e di, por të zbulohet amfiteatri nga viti 1962, të zbulohen foret romane, të zbulohen termat, dhe të flasim në 2019-ën, akoma që neve shkatërohen brënda natës restet e një torës që besoj që është në të njëjtën kohë me torën veneciane, vetëm në Durrës mund ndodhin. Pra, në Durrës, qarqet caktuara, nuk e di, greke, serbe, duan që historia jonë të rënohet. Donë se domi shkaktuar nuk mund të rikuperohet, zoti Muka tregon se zgjidhja nuk mungon. Ai deklaron se referendumi popullor që do të zhvillohet pas zgjedhjeve vendore të qershorit, do të vendos fatin e Velierës. Tani që gjykatat kanë folur, besoj që ka ngelur të flasi populli. Me bashkinë e re, qyteti do shprehet me referendum. E duan këtë katraur që kanë bërë, apo nuk do të mbajnë. Ky nuk është i vetmi denoncim kundër projektit Veliera, i cili po shkon drejt përfundimit pas vendimit të gjykatës administrative të apelit, e cila i hapi rrugë rifillimit të punimeve.